Një atentat mafios ku objekt ka qenë një 30 vjeçar ka trondidur qytetin e Durrësit para ditën e së hënës. Elvis Çeka është qelluar me armë zjarri teksa po udhëtonte me makinën e tij tip Volkswagen në një zonë mjaft të populluar të qytetit. Nga burime policore mësojmë se Iriu ka humbur ndjenjat sapo është qelluar dhe përpasoi është përplasur me automjete të cilat ishin parkuar në anë të rrugës. 30 vjeçari është transportuar me njëherë në spitalin e Durrësit, ku i është dhënë ndihmë e parë mjekësore dhe më pas është nisur në gjendje të rëndë shëndetësore drejt spitalit ushtarak, për një kurim më të specializuar. Sipas mjekëve, plumbat i kanë prekur shtyllën vertebrale. Policia bën të ditur se kanë nisur hetimet për të zbardhur rrethanat e këtij atentati dhe për të zbuluar autorët e mundshëm, por ende nuk kanë në dorë ndonjë pistë hetimesh.